Javën e kaluar, Ministri e Financave Anila Dena i ka zbatuar urdhrin e Kryeministrit për të bërë disa pagesat oligarkëve, të cilëve qeveria qendrore e ajo lokale u ka dhënë tendera. Deri më 18 dhjetor 2020, të parët nga thesari i shtetit janë shlyer 4 oligarkët kryesorë të pushtetit dhe 45 bizneset e deputetëve e kryebashkiakëve, të cilët sipas regjistrit të publikuar në QKB, kanë futur në xhep afro 30 milion euro në total. Ja nga sa milion euro kanë marrë oligarkët Fusha, Ulaj, Salillari, Gjoka e ndue Kola. Brenda një jave kalendarike, 9 deri 16 dhjetor, oligarkut rrok Gjoka janë bërë 6 likuidime me vlerë totale mbi 1 miliard lek pa TVSH, jo për popupët e rrugëve, por për punime dytësore në zona rurale. Ndërkohë është bërë gati pagesa 10 milion euro. Brenda një jave kalendarike, 3 deri 10 dhjetor, firmës ANKSHPK të ish deputetit të Partisë Socialiste ndue Kola dhe nipi oligarkut rrok Gjoka janë dhënë 5 milion euro pa TVSH, nga të cilat 800 mijë euro nga bashkia ERSEK, pas një sqarim se çfarë punësh ka kryer. Ndërkohë është bërë gati dhe çeku i fund vitit 6 milion euro. Brenda 5 ditë kalendarike, 11 deri 16 dhjetor, firmës Salillari SHPK të oligarkut Pëllum Salillari janë dhënë afro 2.5 milion euro pa TVSH, ndërkohë që i është bërë gati dhe çeku i fund vitit 9 milion euro. Brenda 11 ditësh kalendarike, 7 deri 18 dhjetor, firmës Fusha SHPK të oligarkut Shkëlqim Fusha janë dhënë afro 2 milion euro pa TVSH, ndërkohë që i është bërë gati dhe çeku i fund vitit 9 milion euro. Brenda 2 javësh kalendarike, 3 deri 18 dhjetor, firmës 4AM të oligarkut Bashkim Ulaj janë dhënë afro 2 milion euro pa TVSH, ndërkohë që i është bërë gati dhe çeku i fund vitit 4.5 milion euro. Sipas pasqyrave të QKB-s, rezulton se në 10 ditët e fundit të muajit dhjetor janë paguar dhe bizneset politikanëve, familjarëve të tyre e të personave të lidhur me ta, si sponsor fushatash apo qokaxhinj, me rushfete e clearing të çdo lloji dhënë drejtuesve të pushtetit për tenderet që kanë marrë. Burimet nga Ministria e Financave na kanë bërë me dije se në 12 degët rajonale të thesarit të shtetit janë çuar listat me emrat e oligarkëve dhe bizneseve preferenciale të kupolës së pushtetit, të cilëve do t'u paguajnë afro 80.5 milion euro brenda datës 28 dhjetor 2020 si çeqe për vitin e ri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.